أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Neviut rahimullahu ta'ala, i cili këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Me lejen dhe ndihmën në Allahut Dhul Gjelali Wal Ikram, kemi arritur të hadithit 363 me radhë që nga fillimi i librit, ku Imam Neviu rahimullahu ta'ala thot: wa Nabi Musa al-Ash'ari radiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: innama mathalul jalisi s-salihi wa jalisi s-su ka hamilil miski wa nafikhil kir. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة، ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. نرفن أبو موسى الأشعري رضي الله عنه سبيغامير صلى الله عليه وسلم قثون: shembulli i shokut të mirë dhe shokut të keq është shembulli i atij që shet parfym dhe atij që i fryn zjarmit. Ai që shet parfym ose të jep parfym të parfymosesh, ose të shet parfym, ose nuhat aromë të këndshme të parfymit. E ky që i frin asaj gomës së zjarit, ose ti djegë robat, ose do të nuhatish erë të keqe në atë vend. Këtë hadith e transmeton Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre. Hadith i mirë njohur, i përmendur shpesh për hoxhallarëve, kur flasi për shokun e mirë dhe shokun e keqë. Na jemi në kapitullin e vlerës që ka vizita e njerëzve të mirë edhe ditur. Dhe kjo hadith njëtë, na mëson që na menet me njerëzit e mirë. Edhe këtu ka sjell shembull për me ju bëjë qartë se cilit njeri, edhe ati që do të ndoshta i duhet shumë mund edhe angazhim për ta kuptu. Edhe ta një ke shumë të qartë se që do me thonë menet me njerëzit e mirë. Edhe është e thjesht, për shembull, mas paku nuk ndëgjon sharje ofendime, mas paku nuk ndëgjon përgojime, mas paku nuk ndëgjon mallkime. Do të para që nga goja e ti, ti veshi jot, zemra jot është rahat. Jo për ty, po dhe për tjerët. Lëre që ti pastaj mundesh me përfitu gjëra tjera, për shembull, këshilla, porosi, nga vetë veprimet e ti me morë mësim, e kështu më rafë. Pra shak, nuk është e kotë ajo që ka thonë, tregom me kanë rinë, tregoj kush je. E dikush ka thotë, jo, valla, unë e për një me rime, ata po s'jam si ata. Po të pse rinë atë. Ti mund është për shembull me ndetë një herë dy me arsye se ke plan për t'i ndryshu ata. Ama nëse ata vazhdimisht nuk ndryshojnë, edhe t'ja larin me nejtë, me rrinë me to, këtë më dhonë që ti e si ata. Për atë shkak, kjo është shumë më rëndësi me kuptu, do thotë, kush rrinë me njës dhe gjamis, rrinë për shkak se i mbledh namazi i badeti. Kush rrinë me të kafes, vazhdimisht, rrinë me to sepse i mbledh kafja. Edhe nuk mund është ti me thonë se valla unë rrinë kafa, më jam i gjamis. Ose kundët, rrinë gjami me jam i kafës, së mundët. Shifet qartë vetë me kërën ti, qëfar preferenca shki, qëfar dëshira shki, qëfar qëllime shki, qëfar
do më dhënë qefe shki. Pja saj edhe mirët veshtë edhe bëdhët shumë e qartë kjo situatë. Sikur se përmendëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sot i shembul, edhe sjellja e shembujve, është mënyrë kuranore, edhe e kemi pa shumë edhe mënyrë profetike në sqarimin e gjallave. Andaj Allahu në Kur'an thot, tilkel emthalu në dhribu halin nësë. Ato janë shembuj që asjedhim njerëzve. Wa ma ja akiluha illa l'alimun. E të diturit i kuptoj. E të diturit i kuptoj. Ajo që thuët të na, për shembull, folk e filoni me temsil. Fjala temsil është temsil arabisht. Sjellje e shembull. Andë ti e sjellni shembull që nuk do të flasësh drejt për drejtë atij, po e sjellni shembull ku ai nëpërmes këtij shembull e merr vesh qëllimin e muhabetit që ti e ke. Edhe kjo është domosht aftësi e komunikimit. Fuqi me cilën t'i lenë në gjurë, edhe normalisht të shpjegimin a për para vetës këtë hadith, më njërë në dhari për para dy dyqane. Dyqani i ati që shetë parfime, edhe si është i rënditën mrena, edhe qëfar aromet të kanëshme ka mrena, edhe kush hinë edhe kush dhejtë pej ati dyqanit. Edhe në antire kemi farkëtarin, që i dhejme në gjurë në shumë të kovacin, edhe edhimi mrejnë se si është, nëse ka me të dikon, se tash s'ka ma farkëtar, kizanat nuk të qashin jështë halon një, apën. Nëse se edhe s'ku kalu moti ka e rruga ma, me ndoj është halon një. E kur t'ishti mrejnë e shef, se si është, zi është mrejnë, pluhun është mrejnë, edhe është zjarëmi, edhe është ajone, do dhe të cakulli që e frynë edhe, e shtipë edhe frynë zjarëmi, që kjo është e nafir gjithë. E tash kur ti frie e zjarmit, normalisht zjarri ka më kotim ma shumë. Kur ti frie e zjarmit, ato gacat që janë poshtë, ma të veqlat, ma të voglat, dalin prej o gjakut, se frimë është e fort edhe bim poshtë. Nësi e shumë afërti edhe zdin qysh, për shembull, këta që mojnë vete shumë të kulturume, të përparume, që s'kan pa kur kësi gjana, zdin, kur ti në marina, zdin qysh me nejtë aty në edhe, ku mu nejtë. E nëse afroëshëm ati o gjakut ku është zjarëmi, kur t'i frija asaj ajo, këcen në i gacë për o gjakut edhe t'i djekë o robat e t'yre. Normalisht era keqeve se dhjena t'i përshka këse ka hekur, ka pluhun, ka të më thonë kësi gjana. E t'ashtë i gjithë pasisht ka t'u di gjanat, edhe normalisht kush hinë këtu në dhe kush delë për kësaj, edhe kush hinë këtu edhe kush delë për kësaj. E t'ashtë, që dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te puna e miskut parfymit, ndoshta kur t'i njësha i e kini pa t'a shketë dyqonat që shesin parfime, si të mos ata në free shop e që, e ka natë, do thot, një shishe, mosë, do më thot, për me janë nuhat aromen, me kuptu qëfar aromen ka. Cjep parfim, ta nuhat e qëfar aromen ka. Në lyin me parfim, parfimos, ose tjep parfim, ose blen parfim. Në po, kthej si ta kthej, shtë i e fitim ta, supur në sen. Mëse të ki tjetëri, qka do që pësh? Për së ditë në më ki mu dëmtu. Mas paku, dëmtimi me i vogër është, a erë të keqe keme ndëgju, keme në hakë, erë të keqe. A mos të lasim që të ka mundësi të më bua dhe më shumë dame. Andaj, këto shembuj që ka pru për nga meri së Allahum a.s. janë për me mojtë menë. Edhe çdoherë se cili prej neve kur hyn dyqan kur shitet parfym, i shkon ndërmend pastaj e shoku i mirë. Shoku i mirë. I del aromë kançshme prej gojës ti. Pse? Se veç fjalë të mira ndëgjon. Për një me, sot të shqiptarët, që i sidomos një ditë, sidomos këtu në Shkup, domthonë, kur të rish me njerëz që tamam janë fetar, mas paku je rahat se goja e ti nuk shahat. Nuk shahat. Edhe pse kjo sharja të shqiptarë të shbodu mon, ma bet i thjesht, mirë po realisht e dalon më njëherë një rjun e mirë, e devotëshëm, nga goja e ti. Që spaku nuk shahat e, edhe për gjërat banale. Pastaj,
jetë gjithashtu rahat se nuk përgojon pe smundjeve të përhapur në fatkesisht në mesin njerëzve. Ja majnë nga i letë hakur, kuptimin negativ të fjallës. Jo që ja majnë nga i letë për njime, e me shku e me njimu, jo, veç e përgojojnë, flasin. Për gjera, bile përgojimi i shpesher është shpifje, se i që pandohë, se përgojim është tja përmendish vlau të në diçka që e ka bojë, a mas ka që e tja përmendish. Kjo është përgojim. Ama zakonisht njerëzit nuk përgojnë, po bëjnë iftira, shpifin, hiç pa pas, pa e bua hiç atë punë. I ka ardhur si llaf në vesh, pa e verifiku, e fol, filoni. Realisht, s'ka bo kur një sen. Edhe janë të shpife, që normalisht e trazojnë shpirtin edhe zemën e njerëju. E më zgjasin pasaj të punë e sjelljes, kulturës, do të ibadetit, diturisë, angazhimit, zelit për punë, këtë janë elemente që në do të merën, në katë nesh që ështu bosh, andaj këtë nesh me një njëri që është nervos, ti ma i buti me konë, ki buvo si ja i nervos. Nëse je nervos, por i me të butin, dalë ka dalë ti me uzbut, normalisht nëse a i buti konë dikim të ti, se a i nervos, i sako nishtë nuk le me ndiku të ajë, se a i ma i shpërdhet që themi na, gjuhën e shkupit është ma i ngutshëm në ndikimin tek tjetri. Për këtë hadithit, ulemat kanë dhënë disa mesele të fikut, për tyre që është me rëndësi të ri me burra të mirë, me njerëzit të hajrit, me njerëzit me edukatë të lartë, kulturë të madhe, njerëz të devotshëm, njerëz të dijes edhe edukatës. E dyta është se ndalohet të ri me njerëzit këqij, gjunahit, bidatxhi, njerëzit që përgojnë njerëz, njerëz që bëjnë gjunahe publike, edhe si vjen marrë pse bëjnë gjunahe. E kështu me radhë. Tre, lejohet cilja e shembujve dhe të veprojmë me krahasimin e gjërave. Kjo është domethënë e zakonshme në çështjet e fesë. 4. Den 6 se misku si mesele e fikut është i pastër. Lejohet me përdorë dhe me shit. Pse kanë shti ulemat meselen e miskut se është i pastër edhe lejohet me shit dhe me përdorë? A i dini? Shemë të ashtimi vjen, parfimi është i pastër. Banë me përdorë parfim në thamë që është e mirë. Që po thua që? Jo, se flasim do më thonë për parfimet djetra. Unë e di se nuk e dini për qatë edhe për shumë e pyetjen për mjë të regu. Se misk kur thuhet në argumentet fetare, është për qëllin një loj parfimi veçantë. Misku për qka i të prodhohet? A i dini? Amberi është e që prodhohet për mëlqisë balenës. Misku prodhot për gjakut kaprollit, ose drenushës, gjaku. E andaj ulemat e kanë shtinë meselën se a është i pasër, a nuk është gjaku, zakonisht gjaku është i pa pasër, dhe më dhe. E të shkëtu se ka një proces special, dhe unë gërvishën, që unë vendohet në vendin ku është atë rezervatin ku janë ato kaprojt, vëndohen elementet që i gërvishin lëkurën edhe gjaku që delë pasaj mbi lëkurë, mblidhet edhe presaj prodhohet misku, moshus që është, do më dhonë, misk i veçan që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka prodhur edhe, pa më dhëtë aje kafsh edhe gjaku i saj ka aromë edhe blim aroma me e mirë edhe andaj ulemat e kanë shita për meselit se a është ashtë kjo e pasër edhe lënë. Edhe nërma ishket ulemat, pa kërë një farë, ka pasë dikosht që kanë kundështu, mirë po shumica dërmu se ulemave të fikut kanë thonë që misku është i pasër, lejohet përdorët edhe të shitët. Bile, dhe më dhonë, kanë sjellë të në i zhman e ulemave se është. Edhe argument për këtë është kjo meselit, se thotë ose blenë prej ti misk. Blenë, e përdorim, ku përdorët në hadith e fjala misk, zakonisht e përdorim parfym, e generalizojmë, ama misk është loj parfymi,
lloj parfymi veçantë, që sot shumë pak kanë përdorin në mund, edhe kur shkosh me ble, se nuk dhenë të lip miska i të ebë, në më dhënë qëfarë të lojë misku. Si kurse punë altani, të më dhënë, që zdim na, kur shkoj me ble altani, ti e thu 22 karat, 20 karat, e të ebë 4 metra, ti e thu, masha Allah, sa e verdh kana. Sigurisht është kënë 20 karat. A ishte i mboj të një farseni, ta banë për marak. 26 ta banë. A ka 26, s'ka. Edhe punë e parfimit është, të më dhënë, ta mamë është, botë në veti që bile edhe shtrejtësia e parfimeve është me ari, pra të përmena punë në ari. Shembol është një parfim tjetër që qëtë ud, ajo është një loj druri në Kambodzhë, do më dhonë druni që ushtria e runë, atë policia e runë, atë mori ku ka si loj druni. Se shkojnë, do më dhonë është proces special që merët, do më dhonë, pjesë nga i druri edhe pasaj shëndrot në dhe 1 gram ujë është 1 gram ari, njësoj. Është aq i shtrenjtë, domethënë. Pra që edhe do të ka pak, edhe normalisht e ka rangun e lartë përdorimit. Edhe ajo në botën arabe përdoret shumë, sepse puna e parfymeve nuk është Parisi burimet, në botën arabe përdoret edhe më shumë se Parisi, domethënë puna e parfymit. Edhe ata normalisht pastaj i kanë marrë to parfymet orientale, edhe i riprodhojnë edhe i nxjerrin në produkte do të tjera. Qëllimi është me tregu se misku është një lloj i veçantë i parfymit që prodhohet nga gjaku i drerit që del nga likura, jo gjaku ta mash për venet edhe. Po edhe ajo është metodë specifike, andaj është edhe vështirë me prodhuar dhe normalisht pastaj edhe çmimin e ka shtent edhe cilësia është i lartë. E ky lloj misku, këtë lloj misku e ka përdorur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht e ka vlerën e vetë, edhe kjo të regon pasaj se a i shoku jëtë që ti rrën me te ka në i shtrejnë si miski, ka në i veçanë si miski. Ba shka këtë nëtë, kër të bëjsh një kanë shok të mamë zgjede mirë, që tjetë ketë asiloj vlerësh, edhe tjetë kualitativ, edhe tjetë iral, edhe tjetë afat gjatë, edhe ketë vlerë, ketë shmim, në më tjetë punë, kush do zbohet shokë. Andaj, kur ta ke zjedhë me bo një shok, një njeri të mirë, të madhë, të vlefshëm, fakishtit ke paske dit me zjedhë. Paske dit me zjedhë. Ama nëse ti zjedhë bërloku në shëqërisë, atërë, kjo të regonë se ti me shije je shumë, ullë shumë poshë. Pa që është temë që ka nevoj me i dhonë nësi edhe me u kujdesë pak të ma shumë. Pësime dhe porosi që dalin nga këtë hadithi për nga meri së Allahu alaihi wasallam, janë të lojdojshme, para mënyrat e komunikimit që ka përdor për nga meri sallallahu alaihi wasallam, shembulin, inkurajimin, friksimin, insistimin e kështu më radhë. Andaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam përdor e shembulin e ati që shetë misk edhe ati që edhe farkatarit, për me kuptu se të gjithë na duhet të kemi kujdes se cilën e bëjmë shok dhe qëfar fitimi kemi pej tyre. Basta i soli aromën e kanëshme me erën e keqe, që dyja të mëllon janë gjera që ti i përfiton vazhdimisht. Edhe shka është e keqe këtu? Se kërë të mëso është me nuhat aromë të mirë, gjdere që të dendë një erë e keqe, ki me hetu. Edhe hunë ajo te ka me pasë në gjeshmëri të lartë. Ska me mujtë me duru. Edhe kjo është e kultura, pse na musliman për shembull, kur vim në xhami, marrim abdes, kur shkojmë xhumë, lahemi, shpërlahemi, e parfymosemi, që do edhe hunda si hund, ta marrë nivelin e nuhatjes nartë. E këtu, apo do të më kthi duhanxhive, pa tjetër, së ne ka procent. Duhanxhis i pritet kjo shije, s'mund të ajme do të me dallu shijen e mirë për të keqes. Se ka mush këtë duhanë, ka mush hunë në këtë duhanë, se në një këtë hunë. Ama, aji që do të ruhet për pasetin fizike ti, edhe e ka parfymin si kultur të përdorimit, aji gjërë kërë qëkoj me një vend që i vjen, e rekeqe me njerë ka me hetu. Edhe për shumë nësër është për trupin e ti, robat e ti, ja vendi ku jetonaj, nuk ka me lyme pas e rekeqe.
Andaj ka me rrit pastërtinë, trupit ti, robave ti, a vendit ku ai vepron dhe punon. Për dallim për këtë tjetit, kur mësohet ai me erë falkëtari, kovaçi, ai ku shkon vene tjera, ai duket parfumeri, duket. Edhe pësa ti është nga keqa, apet. Edhe kjo është gjithashtu të mund prej asoj që fatkesi është sot, të na nuk ekziston. Pra që ka vjen për shembull muslimoni në xhami, i vjen era e trupit, i vjen era rrobave, i vjen era çorapëve, ai thotë unë Allahu akbar po falna. Tamam ti po falësh Allah ta vof kabul, ama ky namaz ardhen në xhami sidomos ka rregulla. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka tha, ai që ka hangur hudhër apo kep mos vjen xhami, le të falë të shtëpia. Pse se era e keqe, dhe më thonë, edhe të këtë janë shumë shëndeshme, dhe më kiti levërdiki, interes mi hangër këta bimë. Mirë për përshkë, pasi që ato kanë erët keqe, dhe dikujt mund të neveris, të gërdit, atëre dhe të farë të shpia. Paramendo, nëse ti vjen era e keqe për djerëzve, për mos pastërti fizike, trupore, mos pasatis në më thonë të robave, ose shkaku i duhanit. Andaj, edhe kjo është ajo kultura e islamit që edhe në hundën si hund, edhe në nuhatme si nuhatme, e ngrit. E bënë në nivel të nartë, që ti mësë me leju, edhe kjo ka qenë ajo pse shpijat tonat, muslimanve kanë qenë zakonisht shpijat pasata. Edhe përse sot, domthonë, ka fillu me ra kjo pjesë, kus falet namaz, kus ka abdest, se kanë ngarje për pasërtinë. E kipa për shumë kushkon dikon, mu falë, për ne qësë se gjadën mërë. Pse? Se nuk e dimi nështë është qërimi pa pasër. Në shpijat muslimone realisht nuk ka kësi nevoj me pasë se gjadën. Se këtë shpijat më kone pasër. Nga kultura e përgjeshme, të cilën kultura e fitojnë, për argumenteve të përgjeshme të fesë, për këtura dhe kjo argument. Edhe normalisht, elhamdulillah Allahu, takomat e musliman, pastërtia dhe mund, fizike edhe pastërtia shqipis, është një nivel të lartë. Ku qalejmë në, të pastërtia rrugëve tona. Pse se aty dhe më nërësës është e jonë. Atje, ketë atë që pastërim shpe e hudhim në borë, ose hudhim rrugë. Në më ishtu, të rëgën e mungesin e vedijes kolektive. Po të atë shpia që s'ka namaz, të atë shpia që s'ka vend, këto regula fetare, normalisht, aty mungon kjo pasërti, se ata fillojnë punojnë me traditët e tjerëve, dhe normalisht mo, në atë shpia nuk ka pasërti. Inkurajimi gjithashtu se, normalisht, njeri u se cili ka dëshirë me qenë tek parfymi, se gjokush e din e të bukur në të mirën, po normalisht gjokush jeton me të bukur në të mirën. Edhe, kërcnimi ose friksimi është puna e djegjes e robave. Nëse përshemë në dynjo të djegën robat, në hiret djegët trupi. Përshka këtë, që është një se keqe që ka, ishte shkak me hyne gjunoha. Thot imam një haqeri, rahimullahu ta'ala, kjo adith në ndalon ndejen ma ta që dëmtojnë duke ndejt me te. Dëmtimi ti ka dëmën me fen apo me dynjon. Andaj, se cili njëri duhet mi atërgu tjerve rezikun e qëndrimit me njërës këqe, me njërës dhe më të ullët, me njërës pa fe, pa moral, pa edukat, se ajo është smundje në gjitëse. Për shembull, një njëri që nuk shahat, nëse rinë vazhdimisht ma atë që shahat, ajo një avë, një muj, ka me rezistu, dy muj, mirë po dalë ka dalë, ka me fillu, me marë atë adet të keqë për ati. Pra shak, dhe duhet në gjithë edhe fëmijët e tonë si të mos, po edhe të mëjtë, më smilon me ndetë me njerës që të më nuk kujdesen për asë për gjuhën, asë për veprat, asë për fjartë, e kështu më rath. Gjithashtu, principet dhe porosive, është që të më thonë, të nxisim njerëzit me nejtë me burat mirë, devotshëm, dhe të ndalojmë nga ndeja me njerëz të këqij, siç e tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë shembull. Thot Imam Kurtubi rahimullahu taala, qëllimi i këtij shembullit është
që të nxiten njerëzit me ndejt me ulema dhe me njerëzit të vlefshëm, njerëzit të fesë, sepse kjo do të folja e tij ta shton dijen, vepra e tij ta shton edukatën, shikimin të ta shton frikë respektin dhe Zotit dhe qortimi i përzihes me njerëz që janë të këtij. Andaj pashka këto mëgjiset ilmi që Allahu dhu gjelat ja ka sjellë shkupit, për flasë konkretisht, janë dhe dashuri Allahut për këtë vend, edhe për këtë popull. Ta ka qelë një mëgjis, ta ka qelë një vend, një kuvend, ku ti ki mendit me njërës të mirë, edhe në tema të mira, ose fjale Zotit, ose fjale për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe qëndrimi këto mëgjiset ta fisikron shpirtin, normalisht përfiton gjëra që se cilë për neve ka nevoj me përfitu për e tyre. Thot imam në viju, rahimullahu ta'ala, kjo adith të regon vlerën që ka qëndrimi me burat të mirë, me njerëzit hejrit, sjallshëm, të moralshëm, devotshëm, të edukum, dhe ndalimin nga ndeja me njerëz të sherrit, njerëz bidateve, njerëz që përgojën njerëz, ose gjunat e ti janë dukshme edhe të shumëta, e kështu më rrath. Thot Ebu Hatimi, njeriu i menqur duhet që qëllot me njerës të mirë dhe dërgohet me njerësve të këqij. Pse? Thot se dashuria e të mirit dhe thot shpejt në gjitet a ka dalë këputet, kurse dashuria e të keqit shpejt këputet, do më thonë se për një interes shumë të vogël ti ke munda prej ti. Pastaj, qëndrimi me njerëz të këqij, fillon ti me mendu kesh për njerëz të mirë. Tu nejt me të këqijt, ata duken tamam, e këta të mirë duken të këqij. Pra çkak, ai që rrin, domethënë, me njerëz të këqij, nuk mundet parar në gabimet edhe grackat e tyre. Andaj njeriu i mençur, nga vetë inteligjenca e tij, duhet të largohet për njerëzve të dyshimt, që edhe ai vetë më zbot i dyshimt. Ashtu si kurse qëndrimi me njerëz të mirë do të sjellë të mira, ashtu dhe qëndrimi me njerëz që sjellë dretë e këqija. Që thot poeti Muhammed ibn Abdullah ibn Zengjel Bagdadi, dhe të alejke bi ikhwani thikati fe innahum kalilun fasilhum dune men kanët të shabu, dhe të shko me bura besnik se ata janë pak me të ri, e jo me tjere që kënë ditë për para, o nefse ke e krimha, o sunha, ruje e vetën tonë dhe fistikroje, fe inëha meta ma të gjari su seferet e nasi ta të bu, se ku të rish me njëzit ullët si ata, bonsh. Thot imam ibn Ujejnë, rahimullahu ta'ala, me në habbe rëgjulen salihan, fe inëha ma ju hibbu Allah e të barëk ve ta'ala, kush e don një njëri të mirë, dhe vatëshëm, a i me ketë, e të regon dashurin për Allahum subhanahu wa ta'ala. Thët Malik ibn Dinari rahimullahu ta'ala, inneke en tunqilë l'hijarë ma l'ebrar khejru min en t'ekullë l'khabisa ma l'fujjar. Thët të majsh gur me burat mir është ma mirë se të hajsh baklav me njerëzit këshi, se dhe kjo është ma bejti dhe më dhe kur të nishti me të këshi që kam pare pasoni jeton jetë luksi edhe këtë mashtron. E menet me njerëzit devoshëm do shtatë janë fukara ose kanë shkatë japin. Ose du shtë i me punu plus me ta fizikisht më unimu. A dhe e thotë Malik ibn Dinari, të ma shgur me njerëzit mirë, është ma mirë se të hash baklav me njerëzit këshe. Thotë Ebu Hatimi, i menqëri nuk e përlon nderin e vetë, dhe nuk e mëson vetën me ndit afër shkaqeve të sherit, duke nejt me njerëzit këshe. Dhe ai do të ja leton vetes për ta mbrojt vetë vetën, nuk e ndejt me njerëzit të mirë. Thot Ebi Amar ibn Ala, thot në pa Sejt ibn Gjuberi, edhe isha duke ndejt me do djemë, e tha mësëri me thmi, djemë të ri, por i tha me të pjekun, njerëzit ditur edhe me përvoj, se për të rive, i ri ju fëtudoran që themi na, i ri ju, ka avantura, i riu, ka energjit pa kontrolume. Andërim me njerëzit ditur dhe të pjekun që të fitosh për tyre.
Thot Ibn Amr, Ibn Imran, Ibn Hittan, se Ebu Derdaja, radiallahu anhu, ka thonë, le sahibun salihun khejru min el wahde. Me pas një shok të mirë, është ma mi se me jetu vetë. Mirë po, me jetu vetë është ma mi se me pas një shok të keqë. Po më mëllu el khejri, khejru min el sakit. Aj që folë fjallë të mira, është ma mi se aj që eshtë. Ama, aj që eshtë është ma i mi se aj që folë fjallë të këshia. Jeda që thot Ebu Hatimi, e menë që ulinë rukë nuk rejme njerës të këshi. Pse? Se shoqëria e njerëzve të këqij është një copë zjarmi e cila dhe më thonë sjell mllëf edhe urrejtje edhe nuk mundet me vazhdu dashuria ndaj tij një kohë të gjatë edhe nuk mundet ai me u përmbajt marrëveshjeve që i keni. Andaj është lumturi e madhe për njerin nëse i ka katër veçori. E para, nëse gruaja i përshtatet burrit, fëmia është bamirës ndaj prindit, shokt i ka devotshëm edhe rrezikun ta ketë në vendin e vet, vatanin e vet, pa pas nevojë me shkon gurbet. Andë kush i ka këto katër gjëra është i lumtur. Cilat gjëra kanë ato? E para, gruaja me pas përshtatshme, do të e bindun mirë të vesh lehtë me burrin e vet. Fëmijët me pas bamirës, shokt me pas mirë edhe rrezikun me pas në vatanin e vet. Kjo normalisht ja bën jetën njeriu të lumtur, të rahatshme, të qetë. Për këtë shkak, njeriu duhet vazhdimisht ta lutë Zotin për shoqëni të mirë dhe ta lutë Zotin ta ruan nga shoqënia e keqe. Pse? Sepse shoqënia e keqe kur përmendet Allahu nuk e ndihmon në përmendje Allahu. Nuk e çon xhami, nuk e çon ibadet, nuk e çon punë të hajrit, por e largon prej këtyre vendeve. Andaj thot Muhammed ibn Uthman al-Uqbiu në ka të regu Ahmed ibn Daud el Basriu se do i ka të regu o biri Ashës se Abdulwahab ibn Zeid i ka thonë gjalisu ahlet dini min ahlet dunja wala të gjalisu gjerom arreni me ata që janë të fes në këtë dunja jë me tjerë fe inkun të felabut dhe fairin e nëse dëni duhet me nejtë edhe me tjerë për shkak angazhimeve, punës, detyra e kështë më rath arreni me njerëzit të sjallshëm të ndërshëm pse? Se ata nuk e dëmtojnë atë ndejë dhe atë të bimë që rinti me to. Pra si të qoftë, qëllimi është me të reguë me këto argumente dhe fakte se shoqëria e mirë, nëse ti e i dopt apo i keqë, të bëjnë të fort edhe të mirë. Shoqënia e keqë, nëse ti e i mirë apo i fort, të bëjnë dopt apo të keqë. Pra shkak do thotë shumë është më rëndësi, ka e zgjedhë të shokë, dhe me ka rinë ti, se këme ka të nesh, ashtu do të bëhash, ndryshe nuk ka mësime ndo. Dhe lusim Allahun e madrëshem, në ebdjetë të bëshme dhe vepra të mirat, në ebdjetë në fjallë dhe vepra, në bënë shok të mirë për shok të tonë, dhe në dhasht Allahu shok të mirë për ne, që vazhdimisht të jetëm një jetë të lumë të në këtë dunjo, me i badete dhe punë të mira, e inshallah u të la pas taj, me ata shok të vazhdojmë kinasit edhe në ahiret. Pse? Se thotë Allahu dhërë, el akhillahu ba'dhum li ba'dhin adu illa al muttaqin mich dashamir shok që kanë qenë shok të afër dunjon në ahiret do të bëhen armish njëri tjetrit përveç atyre që janë të devotshëm. Andaj një miqësi që fillon xhami dhe vazhdon xhami dhe përfundon xhami ajo vazhdon edhe në ahiret. Ama një miqësi që fillon dunjo për interesat këqija ndoshta që i mëknashti me të dunjo ama në ahiret ka më qenë armiqësi. Se cili ka me shash, se cilin, pse ti more në tona, pse ti more në tona. A kush ka marë gjami, kime shku, kime puzë në balë. Kime thonë, halal bëtë kofë për shokë ka në konë. Që sot, që ajo që more ti në gjami, unë e ti po knashme në gjennet. Me më paslonë, mëse më paslonë në gjami, kisha me cikur sa i filoni, që metë nuk edhe me neve, që ku është gjennet. Për atë shoku i mirë, nuk bën mirë veç në dunjo, po ai të bën mirë në ahiret. Edhe i keq që Zoti na ruaj, nuk bën keq veç në dunjo, po të bën keq edhe në ahiret. Allahu na bof shok të mirë, për shokët ton, edhe na dhurof shok të mirë neve në këtë dunjo. Inshallah gjithëve na bashkon në xhenet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala ala sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.